Elhamdulillah, wassalatu, wassalamu, ala rasulillah. Falenderimet i përkasin vetëm Allahu të madhëruar, pasha Allahu të qofë mi profetin tonë Muhammedin a.s. Gjukime rëth haqit, pyetje, cilat janë dalesat në përgjësi pasi ke bërë qëllimin për haqë, për burat dhe gratë, përgjigje, ndalesat nga të cilat duhet të ruhet haxhiu nda në tre kategori një kategori e cila përfshin burat dhe grat, një që ka lidhje vetëm me burat dhe kategoria e fundit vetëm me grat. Ato që janë të ndaluar për të dyja gjinit janë e para, prerja dhe ruajtja e flokëve. Argument është fjala e Allahut të lartësuar, mos i qethni flokët derisa të arrijë kurbani vendin e caktuar për të therrur. Dhe shumica e dietarëve gjykuan për e trupit me të njëjtin gjykim, pra që ndalon edhe ato. E dyta, prejerja e thonjëve të duarve dhe të këmve, ose shkullja dhe heqja e tyre, duke e bërë analogji me ndalejësën e prejrës e flokve, si që shë njohur si argument të këtjetarët. E treta, përdërimi i parfumit pasi ke bërë qëllimin për të bërë haqin, të këtë trupi, të këtë dhe të këtë gjithë që lidhët me trupin e ti. Argument është fjala e profetër e selam, për atë që e bërë qëllimin për haqë, nuk lejo të vesh roba të cilët janë të lyra me shafran dhe uarës, bime verdh aromatik, aromatike. E katërta, akti martesës, argument fjalla e profetit a.s. nuk lejohet a gjiut të martoj të tjerë dhe as të martohet vetë, pashtu dhe as të fejohet. E pesta, puthja, fërkimi, përqafimi me epsh dhe të njashme si këto. E gjashta, mardhënët intime. Argument për këtë është fjale Allah të lartësuar, haji kryet në muajt e njohura. Kush i arriti këto muaj prej atyre që e kanë dhe kur të bëjnë hajin, nuk i ulejohen mardhënët intime, punët e këqia dhe polemikat. E shtata, vrasja e kafsheve për gjahë. Argument për këtë është fjale Allah të lartësuar, ju është ndaluar gjuhëtia të kësore, jo ajo në detë për deri sa jeni në adhurimin e haqjit. Nuk i lejohet atij që është në gjendjen e ihramit të bëjë gjuhëti duke e vrarë ai vet apo duke u bërë shkak të ndihmoj për vrasjen e gjaut, qoftë edhe duke e treguar ku është, edhe pa folur, vetëm duke e bërë me shenjë se ku është kafsha, ose duke i dhën armën dikujt dhe rast të ngjashëm me këto. Ndërsa për burrat vlen dy ndalesa, mbulimi i kokës me rrobe të ngjitur me kokën si çalma, takia dhe shamia për burrat. Argument për këtë është fjala e profetit sallallahu për haqyun i cili e rëzojt e veja e ti në Arafat dhe Vdic. Tha, mos e ambulloni kokën. E dyta, vesh e a robëve të qepura pas gjymtyrve. Ato roba që vishen zakonisht, qof që e ambullojnë të tërë trupin si këmishat e gjata, ose pisërisht si kurse sirvalet, pantalonat, qërapet, ose dërezat. Argument për këtë është hadithi, kërë u pyet profetër i selam, qëfar i lejot haqyut të vesh, tha, a i nuk vesh këmish, qalm, ropë të gjata mbi gjithë trupin, asë silvale dhe asë qorape. Nërsa grua si lejo të mbuloj kokën e saj, të vesh farë të dëshiroj për robave, përvesh që të mos të bukuroj bukurit e saj, përvesh që të mos të zbuloj bukurit e saj, ose të zbukurohet, asë të vesh i dorashka, asë të vendos një kadë, asë të mbuloj fityren, vetëm se kur i kalojnë burat pranë e mbulon atë.